Dërmi, selam alekum, Vezër të motra atakojme dhe sot në ditët e ndryshimit në këtë program kushtuar muajt Ramazanit. Në këto ditë më dhaja në cilët të gjithë duhet të reflektojmë dhe të duhet të shfizojmë qdo moment dhe qdo ditë. Në fakt, sot do të flasim për një temë mjaftë interesante, e cila në vlenë shumë në këto ditë, po mbitë gjitha na në vlenë në qdo ka. Dita e re, pro apo kundër të e. Për këto të flasim me hoqë në ndëruar hoqë Gentian Mara. Hoqë, selam aleikum dhe se vini. Aleikum, selam dhe mirë se vini. Hoqë, si ta fillojmë një ditë të mbarë e cila të jetë pro dhe jo kundër Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalu salatu wa tamu ala sejidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi e gjemain. Me emrin Allahu të gjithë mëshirë shmit, mëshirë rusit, mëshirë plodit. E falenderim Allahum për të gjithë të mirësit dhe begatit të cilat ne i ka dhuru. Për shëndetjet më të ngrohëta i ja apërcilin profetit tonë Muhammad a.s. Për profetit tonë Muhammad a.s familjes ti, shokve ti dhe mbara tyre të cilët e ndjekin dhe pasojnë udhën e ti dhe i në ditën e kiametit. Nuk ka dyshim se koha dhe dita nuk janë gjithë jetëve dhe mëse një kryimi i Zotit në mesin e kryesave të ti jetë shumëta. Një ditë nuk është thjesht një 24 orës i cili në rëthon, i cili duhet kaloj me pa tjetër dhe vetëm kajqë. Tek besimtari një ditë, vlen shumë sepse ajo do të thot ditë e kiametit. Ajo do të thot ditë e logaris. Ne besojmë se ajo ditë do të vjeri do të dëshmoj pro apo kundra nesh. Ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala e ka kryu jetën e njëriut të ndarë në ditë, në javë, në muaj dhe në vite, e kështu me rallë. Por më së të harrojmë, se gjdo ditë do të dëshmoj për njëriun. Si mundet muslimani ta shndroi ditën e tij në një ditë proti, në një ditë të mbar. Të gjitha ditët me padyshim janë ditë të mbara. Nuk ka ditë e tersët dhe nuk ka ditë e cila e, është kundra teje. Je ti ai i cili je kundra ditëve. Je ti ai i cili i zhvillon ngjarjet e jetës tënde në atë formë që e shndron ditën në një ditë e cila do të dëshmojë kundra teje. Në nëse dëshirojmë që një ditë ta kemi të mbar, një ditë ta kemi plot përkushtim, ta kemi pro nesh, ta kemi dëshmitar për ne, le ta nisi më shumë sikur se niste profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Transmeton Aisha radhiyallahu anha e cila thot, fjalët e para të profetit alaihi salatu wasalam kur ngrihej nga gjumi natën, para se ta gonde, ishte pikërisht leximi i ajeteve të fundit surës wasallam, të surës Ali Imran. Profetit sallallahu a.s. e njësët ditën me faljen e namazit për kushtimin dhe i kryusit, e nisë ditën me obligimet e tija, me kryerën e obligimeve të cilat ne ka obligu Zoti i gjithësisë. E nisë ditën në ndihmë të nevojtarit. I motivonte muslimanët dhe i nxiste ato në vepra të mira. Ndaj një ditë për i ditësh, pas faljes e namazit të sabahut në gjamin e ti, thot kush për jush o musliman ka vizituar një të smurë sot dhe në grendorën e bubekri, radiallahu anhu. Thot kush për jush o musliman Sot ka gdhirë a gjërushëm grendorë e bubekri, radiallahu anhu, kush shpër jush kanë dihmua musliman sot. Sadaka, në, në pranitë namazit sabahë dhe sadaka jo, jo me gjdo kush duhet jetë diçka monetare. Grendorë në bubekri, ku shpër jushëm musliman dhe të sot kanë djek një gjenazë. Përgatitin e saj të ngjashme me radhë, ngren dorën e Abu Bekrit radhiyallahu anhu, thotë: "Epo musliman, a i personit cili i mbledh këto veti brënda natës dhe ditës, apo brënda ditës dhe natës, a i do të ftohet nga teta dyër të gjenetit. Pra, jemi ne atë cili të cilit e shëndrojmë ditën ditë në të mbarë, dhe se si të shëndrojmë ditën në të mbarë, është e gjithë jetë e profetit Muhammed sallallahu aleyhi wa nuk është një emision, nuk është një fragment, por është nga qasti kur fmi alin, se si në mëson dhe profeti aleyhi sallallahu aleyhi të silimi me të, kur fillimisht i thrasim me zanin, bëjm lutje për të, fjalët e para do të thonë të jenë lutje drejtuar Allahut subhanahu wa taala dhe fjalët e fundit për njeriu në mbylljen e jetës së kësaj bote të jetë lamtumira nëpërmjet faljes së namazit dhe kërkimit falja Allahut subhanahu wa taala për të meta dhe mangësi të cilat ai i ka lënë. Pra çdo ditë që kalojmë në vetvete është koha që ne konsumojmë. Për të konsumim të kohës. A flet Allahu libri në librin e Tij dhe nëse po, si e trajton? Allahu subhanahu wa taala për vlerën e kohës flet në më shumë se 15 ajete apo afro 15 fragmente të ndryshme ku Allahu betohet në kohën. Në të gjitha kohët, në të gjitha seancat e ditës me agimin, me mbrëmjen, me diellin, me hënën Dhe i ka kushtuar pikërisht dhe një surë të Kuranit famullart, një ndër surët më të shkurtat të Kuranit famullart, e cila është Wal Asr. Surrja pa shaka kohën Zotit Allahu subhanahu wa taala. Dhe kur Allahu betohet në krijesën e tij, kjo tregon për madhështinë e kësaj krijese, për vlerën dhe rëndësinë që kjo bart në vetvete. Allahu subhanahu wa taala në surën Wal Asr na flet, na njofton dhe na tregon metodën të cilën ne duhet ta përdorim në jetën tonë. Wal asr, pasha kohën. Me të vërtetë njeriu është në humbje. Cili njeri? Ai njeri i cili nuk do ta plotësoj ai jetën i cili e pason illa alladhina amanu wa amilu salihat, veç atyre të cilët besuan, vepruan vepra të mira, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr, e këshilluan njëri tjetrin dhe bashkëpunuan me njëri tjetrin të mira, bashkëpunuan në të vërtetën. Ai njeri i cili ditën, jetën, kohën e ti, nuk e shfridzon në të mira, në besim dhe i Allahu Subhanahu wa ta'ala, a i njeri i cili shikon djelin dhe hënën, në shenjë madhërimi, të cilat janë vëtëm se kryesat Allahu Subhanahu wa ta'ala, të cilat i ka vendosë Allahu si shenja për ne, i ka vendosë Allahu Subhanahu wa ta'ala, të në tregoj neve se kur fillojnë adhurime tona, jo t'i bëjmë seqde atyre, jo t'u drejtohëm i atyre dhe madhështisë dështisë atyre, Allahu subhanahu wa ta'ala për kohën flet edhe në surën Al-Fajr, "Wa layalin 'ashr", Pasha, agimin, dhe ato 10 netët e mira apo 10 netët e bukura ku ku veprat shpërblehen akoma më shumë to. Ajo çfarë kuptohet në trajtimin e kohës dhe vlerës saj në Kur'anin famlar është pikrisht bindja ndaj Allahut. Wa ma jinna wal-insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin uridu an yut'imun. Un nuk i krijova xhindët dhe njerëzit për gjë tjetër, thot Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra jo thjesht për të kalu këtë ditë, jo thjesht për ta për të kalu këtë natë. Nuk i krijova xhindët dhe njerëzit për gjë tjetër, vetëm se të madhurojnë. Un nuk dua për i tyre furnizim. As nuk kërkoj për i tyre ushim, dhe Allahu subhanahu wa ta'ala është ai i cili furnizon dhe nuk ka nevojë për furnizim. Është ai i cili ushqen dhe nuk ka nevojë të ushqehet dhe as nuk ushqehet Allahu subhana. Ndaj të përqendrohemi në shfrytëzimin e kohës. Pejgamberi alayhi salatu wasalam na tregon në një hadith të cilin e transmeton Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ku thotë: "Ni'matan maghbunun fihi ma kathirun min an-nas, as-sihha wal-faragh." Dy thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, për i të shumta të, të Allahut subhana wa taala, janë të hutuar, të mashtruar, kanë toleruar dhe kanë tregu ndoshta edhe mos përfillje shumica për njerëzve. Mos përfillja pra tregohet duke mos e shfrytzu. Dhe ajo është shëndeti dhe koha e lirë. Ndërkohë që uh, Allah kërju si vetë kohë si pas ka kushtuar një hapsi shumë madhe në librin e ti kohës. Ndërkohë Muhammed e Lisiram dhe shokët e ti ishën ata që mësë mirë e praktikoni dhe e zbërtheni nëse mund të temi këshu këtë kuranore a mund të na sjellë disa fragmente nga jeta e profetit dhe nga këshillat e tij raport me kohën? Ë shokët e pejgamberit alayhi salatu wasalam padyshim që ishin njerëzit më të interesuar për fenë Allahut. Dhe argument për këtë është se Zoti i zgjodhi të shoqërohen me më të mirën në mbar krijesave. I zgjodhi të shoqërohen dhe të jenë shokë dhe shoqërues të dashmit zodit, të Zotit çelësi të xhenetit Muhamedit alayhi salatu wasalam. Ndaj për gjithçka, pyesin të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam apo njerëzit të cilën të cilët e kishin zëvendësuar apo kishin njohuri rreth e, praktikës së dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ndaj shpesh vinin dhe e pyesin a ishin anha se si ishte i dërguari i Allahut në shtëpinë e tij pra çfarë lloj njeriu ishte në shtëpi e kemi njohur jashtë e kemi njohur në xhami e kemi njohur në problematika të ndryshme por nuk kemi banuar dhe nuk kemi jetuar më të me një shpi, thot ishte si mbar njerëzit e tjerë. Ishte si mbar njerëzit e tjerë. Nuk ishte prej e tyre të cilët e te pronte në qefet e kësa i bode. Ishte prej e tyre të cilët e përmendin Allahun subhanahu wa ta'ala pa ma se përmendin shumë dhe përësiste dhe thonte la jezalu lisanu kërot për në andhikri la të mësë ndalet gjuha jote, dhe të rri vazhdimisht e njom nga përmendja e Allahut subhanahu wa taala. Dhe duke marr nga këto nisma, nga këto porositë të profetit alayhi salatu wa salam, por dhe nga shembujt konkret, dhe nga shembujt konkret që profeti alayhi salatu wa salam kishte treguar në praktikën e jetës së tij, kemi fjalën e Hazreti Umerit radhiyallahu anhu ku thotë el waqtu ka sayfi in lam taqta'hu qat'ak, di e vllajim thotë se koha është si shpata, si brisku i mprehtë nëse ti nuk e shfrytëzon atë, ajo do të pres të presë ty, pra ajo do të kaloj. Në ke punu të mirë, të mirë do ta gjesh, në ke punu të liga, të ligën do ta gjesh, apo hadithi tjetër ku ke pejgamberi apo tek familja e pejgamberit alayhi salatu wasalam, vin tre prej sahabive, prej shokëve të, të profetit alayhi salatu wasalam të pyesin Aishën radhiyallahu anha rreth adhurimit të profetit alayhi salatu wasalam, rreth jetës së tij dhe rreth agjërimit të tij ndërsa Aisha radhiyallahu anha teksa i njofton këto njerëz, tek i njofton këto njerëz për praktikën në një far formë sikur shprehen jo një pak nejësi, se nuk mund të themi një fjalë të tjilë për shokët e profetit të edukuarit në durët e ti, por shprehu gjithë se i cili një metodë të ti personale, njëri për i tyre tha unë kur nuk do të martohem, pra nuk do të uafrohem grave në mënyrë që mështë më shpërqendrojnë nga tema adhurimit, tjetëri tha do të agjeroj në mënyrë të vazhdueshme për çdo ditë dhe nuk do të, të futem në hije, absolutisht, ndërsa tjetri tha, ja kam bë harom detës, gjumin e natës, me ta marrë shpër i gamberi alayhi israhu selam ndolli në këtyre tre njerëzve, Nuhati rrezikun që i kanosej muslimanëve të asaj kohe por dhe atyre të cilët do të vinin pas tyre, me të shpejt, nxitoi në xhami, dha lajmin që njerëzit të mblidhen dhe dha Çfarë kanë disa njerëz të cilët vinë pranë shtëpinë time, njoftojnë apo pyesin rreth meje dhe njoftojnë rreth veprave të tyre, dijeni se un jam i dërguar i Allahut dhe un jam më i miri i njerëzve. Me padyshim, adhurimi im është adhurimi të cilin e kërkon Allahu subhanahu wa taala. Un martohem pra jam njëri normal në aspektin njerëzor. Martohem, jetoj jetë familjare dhe jetoj jetën e adhurimit. Falem, por dhe flej gjum. Agjeroj, por ama dhe e çel, sikur se thot Aisha radhiyallahu anha, thot kish raste kur pejgamberin alayhi salatu selam, e shihnim ai shumë agjërushëm, sa që thonim ky kurr nuk e prish agjërimin pra ditën e ditë, ai agjëron, por kish raste që e shikonin pejgamberin alayhi salatu selam, jo ja, agjërushëm sa që thonim vall apo agjëron pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, faman ragiba an sunnati falesa minni Djeni thot se i cili del nga praktika ime, nga suneti im, ai nuk është prej meje. Ai i cili zgjedh zgjedhjet të tija personale dhe i vendos si praktik i jetën në kundështim me atë që profeti sallallahu alaihi wasallam ka bër, ai nuk është prej meje. Thot Hammad ibn Salama, më falni Abdulrahman ibn Mehdi, një ndër dietarët e Medinës në kohën e Imam Malikut apo një ndër myftilerët e Medinës së pejgamberit alaihi salatu wasalam, transmeton për hoxhun e ti Hammad ibn Salama dhe thot: "Wallahi, sikur Hammadit i thuhej, se me lenku i vdekjes nesër ka më ardhe me të marrë shpirtin. Nuk ishte shfar më shtu më nga, pun nga punët të hajrit. Nuk ishte se shfar të punon të apo të shton të diçka nga punët të hajrit. Sa e të pejë i gamberit, alin ratu selam të cilët për të mirë dhe të ligat me të. Shprehen sakrificat më të mdhaja. Përmendim në mesin e tyre e budherrin që shquhet ndryshe si më asketi i mbarë sahabëve. Dhe. E Dherri radhiyallahu anhu i cili ishte personi ishte i gjatë pra kishë kryu Allahu të gjatë dhe vendoste shuplakën e ti mbi kokë kur hyndën një shpi dhe nëse shpi e ishte më, më gjatë, më lartë se sa i, thonë dhe këto njërës nuk kërkojnë ahiret pra janë të hutuar në, në këtë botë, janë të hutuar të dhënë shumë pas të njaje. Mirë po e budherri nuk kalonte me normat e ti apo me praktikën e ti mbi normat e pejgamberit alaihissalatu wasalam i këshilon të njerëzit, i prasis të njerëzit, pa ashtu ishte dhe Umeri radiallahu anhu, pa ashtu ishte Abu Bekri dhe mbarë sahabët e tjerë. Umeri radiallahu anhu ishte personi i cili kur mori, kur mori parin dhe drejtimi në shtetit islam, u thao ju musliman, pra dhe unë kam nevoja dhe mija, në një rogë, në një rogë dhe ushim për kafshën time të cilën do të apërdor në shërbim të uajnë. Pra ajsa e shikoni ju të arsyshme, Ma caktoni, kjo ishte shfrytëzimi i kohës. Kjo ishte vlera që ato ja dedikonin kohës. Këto ishin ato fragmentet e ndritura, të cilat neve sot na mungojnë. Ta jetojmë ditën, do thot, ta jetojmë ditën, do thot, nga çasti që zgjohesh dhe deri në çastin kur perëndon, gjuhë por para gjuhës zemra tihet përmendse Allahu subhanahu wa taala. Ashtu sikurse në transmeton Abdullah ibn Umeri radiallahu anhu një hadith të pejgamberit alai sëratu vë sëram, kun fit dunja ka enne ke gharibu në uabiru sëbil, jeton këtë bod, si kur, se, si kur huaj, apo një kalimtar, dhe Abdullah ibn Umeri radiallahu anhu thonë nga vetja ti, nëse ngrysesh, mëse prit agimin. Pra mësë të nga udhëtimi dhe nga vdekja që i të ndryshe. Dhe nëse agohesh, mëse prit në mbrëmjen. Pra mës, mësë i me shpresa të gjata, mësë i me shpresa të, të larkë dhe shumë. Ato që e ka caktu Allahu knaxu me te. Por të knaxesh me ato që e ka caktu Allahu do të thotë që fillimisht të kërkosh knajsin e Allahu subhanahu wa ta'ala duke e adhuruate në të gjitha sferat e jetës. Ndërko, shdo të ditë që lindë hoqë, si kur ka një thirje për gjithë të cilin për njerëzve, që fa kërkon dita e re nga njerëzit, nga besimtarët, në gjitha? Pa dushim, që gjëja e parë është bindja nda i zonit në, në, në kuptimin e sajtë të plotë, pra qoftë në mujnë e Ramazanit me agjerimin e saj, në kohën e namazit me faljen e namazit, në qasin kur tjetëri të shtrin dorën për të ndihmu me ndihmuate, mjeku në profesionin e ti e kështu me radhë në të gjithë profesionet e ndershme pra ku njeri u i përgjigjet të tjerje sa Allahot. Por, aje që farësh më kërësore, detyrat parësore, si kurse në tregonde dhe profeti sallallahu Allahu a.s. që në Ramazan, thënë të kur të djoni e zanin Abdullah Mektum, iftar, e Abdullah i bënumim me këtum, filoni iftarë, e sufyrin falni. Dhe kur të djoni e zanin e Bilalit, ndërpritën i sufyrin për e në paskartë kohë e një tjetër dëtyre, emri të cilës jeka namaz dhe përkushtimin dhe Allahu Subhanahu wa ta'ala. Me përfundimin dhe faljen e namazit, me kryerjen e disa suneteve të tjera të cilat quhen e, dhikret apo përmendjet e Allahut subhanahu wa taala drejtohuni në punët e tuaj në halalik. Dhe kur të vjeri çasti i thirrjes së detyrushme për namazin e radhës, përsëri përgjigjuni thirrjes së Allahut subhanahu wa taala. Dhe një gjë të tillë duhet ta bësh në mënyrë të përditshme, Dhe mbi këto të shtosh ato vepra të cilat konsiderohen ndryshe të pëlqyera. Pra, adhurimi, pas adhurimit, përsëri adhurimi, pas adhurimit, të pëlqyera të adhurimit e kështu me radhë dhe dije se adhurimi më i mirë apo Allahu adhurohet më smiri me farzat dhe obligimet të cilat nai ka obligu duke ju largu të ndaluarve për të cilave Allahu subhanahu wa taala na ka ndalu në një hadith profeti sallallahu alaihi wasallam të cilin e transmeton Abu e Huraira radhiyallahu anhu thotë kush prej jush do të marrë disa këshilla prej meje ti trans, ti praktikoj ato ose ti transmetoj atë personi i cili do ti praktikoj praktikoj ato thotë buhurera dhe ngrita dorën tash unë i dërguar Allahut thotë më kapi prej dore dhe numëroi thotë pesë këshilla më kapi për i dore dhe numroj thot pes kshila. Tha, adhuroj Allahun, adhuroj Allahun subhanahu wa ta'ala të jesh një riu më i lumëtur, një më i gzuar. Pra si si që ke një më i gzuar, duke adhuru Allahun në të gjitha sferë e jetës, dhe i në fundin e hadithit, pra solave të në pjesën e pare, cila në intereson dhe si argumentim për qështjen fjalë. Nërko, uh, gjithashtu, Pegamere Siram duke si kur uh, në ka bërë një program të ditës, duke e filluar me dhikrin e sabaut që në agim, dhe duke mbyllur atë me dhikrin e akshamit. Shfarënësie ka që të mbyllim, të nisim dhe të mbullim uh, ditën tonë në këllë e forme? Uh, më kujtohet uh, historia e një për i djetarëve të islami që Kikil Belkhi, Rahimahullah, të cilit i vjen i biri dhe i thotë baba, ishte në agonin e vdekjes, mirë për ishte pas namazit sabahut. Thot, baba, përkujtoj Allahun pra duke rënë shahadet, pra dëshmin e shahadetit. Ndërsa i ati, këtë djetari madhë, nuk për i këthen të gjevap, nuk për i përgjigjët birit. Thot, deri pas një farkohi, thot, birit im, nga kaj gjvite, nga kaj gjvite pra e adhërëj Allahun subhanahu wa ta'ala, e adhuroj Allahun Subhanehu wa taala dhe pas namazit të sabahut kam vendos këto dhikre, pra këto përmendje Allahut, ndërsa ti sot nuk po dëshiron të mlesh pra ti ti, ti plotsoj ato, nuk dëshiron të, të mlesh ti plotsoj ato. Pra un po përmend Allahun ndërsa ti po më përkujton mua dëshminë e shahadetit, me të vërtetë un mund të jem në çastet e fundit, por dhe sot dëshiroj të qëndroj si një njëri besnik ndaj porosive të profetit Ali Seradu selam dhe praktikës së tij. Padyshim që praktika e profetit Ali Seradu selam ishte praktika më adapte, praktika më e dobishme për muslimanët në veçantë, por edhe për, për njerëzit në përgjithësi. Pejgamberi Ali Seradu selam thotë burri ka li ummati fi bukuriha, bereqeti dhe begatia e ummetit tim është në të ngriturën herët. Pra në fillimin e punëve të hajrit me faljen e namazit të sabahut e kështu me radhë, por fillimisht përmendja e Allahut subhanahu wa taala dhe në praktikën e profetit alayhi salatu Salam, përsa për sa i përket namazeve apo fillimit të ditës e gjejmë që një praktikë të tillë na e ka mësuar për plot 5 herë në ditë. E gjejmë të theksuar 2 herë dit në ditë në mëngjes pra para pas namazit të sabahut dhe në në mbrëmje para namazit të akşamit me disa dhikre të veçanta, Por për pesë herë në ditë vin fukarët e Medinës tek profeti Ali sallallahu alaihi wasallam dhe i thonë i dërguari i Allahut, "Dhahab ahlu ad-duthur bil ujur, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim." O i dërguari i Allahut, pasanikët dhe paralit na e kalun, ato falen sikur se ne falemi, agjërojnë sikur se ne agjërojmë, por ato japin nga ajo që Allahu ka dhënë ndërsa ne nuk kemi çfarë të japim. I thot pe i gëmberi Alehi Sëratë vë Sëram, a nuk dëshironit ju të regoj për diçka që ju të barazohen i me to? Shumica e veprave në Islam dhe shumica e së në Islam vinë si pasoj e gjuhës, jë si pasoj e shumë veprimeve të, gjumë, të gjumëtyrëve. A nuk dëshironit ju të regoj thot për diçka që ju të barazohen i me to? Me pasanikët? I thonë po i dërguar i Allahut, atëherë thotë mësleni pa thonë, mbas shdo namazi farz, 33 herë, subhanë Elhamdulillah, Allahu Akbar, plotsojeni me të fundit duke thënë la ilaha illa allah wahdehu la sharika la, lehu al-mulku wa lehu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Thot dhe u kthyn pas disa ditësh dhe i thanë i dërguar i ja Allahut, dhe pas anikët po pa e bëjnë një gjë të tillë para sikur se ne. Çfarë kërkoni thotë më tepër? Pra shfar kërkoni më shumë se sa kaq? A kërkoni mirësinë e Allahut, shpërblimin tek Allahu subhanahu wa taala, apo kërkoni diçka tjetër? Për shembullin e atij i cili e përmend Allahun pejgamberi alayhi salatu wasalam na njofton dhe thotë: "Mathalu alladhi yadhkuru Allaha wal la yadhkuru ka mathali wal mayyit." Shembulli i atij i cili e përmend Allahun subhanahu wa taala dhe atij i cili nuk e përmend Allahun është si shembulli i të gjallit me të vdekurin. A mund të barazohet i gjalli me të vdekurin? Kjo është vlera e dhikrit. Dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam dhikrin na mësoi në çdo sferë të jetës. Përmendjen e Allahut në të gjitha sferat e jetës dhe në të gjitha sfidat e saj. Na mësoi se si duhet të hyjmë në shtëpinë tona, se si duhet të hyjmë në në vendet e, e kryesën evojave tona na mësoi se si duhet të flem dhe çfarë duhet përmendim Allahun subhanahu wa taala para se të flem na mësoi se çfarë duhet të themi kur të dalim për i shpivet tona se si duhet hyjmë në xhaminë tona se si duhet dalim për i xhamieve tona e kështu marat, e gjith, e është është kërë, me radhë gjithë dita është mbushur me përmendjet e Allahut por duke qenë se jemi në ditët e Ramazanit dhe ka plot ditë që duhet të shfrytëzojmë maksimalisht dita e re në Ramazan çfarë vlere ka dhe cilat do të ishte këshilla juaj për të shfrytzuar këtë ditë më mirë. Pa dushim, që ditët dhe netët e Ramazanit nuk barazohen me as një dit tjetër të vitit. Allahu subhanahu wa ta ta'ala në një hadith kudësi thot, Kullu amal i bni Adem e lah, illa sëjama u illa sëmë fe inna hu li wa anë eqë zibi, në gjdo vej për të cilën e vepron birja ademit e vepron për vetën e ti, veç agjerimit, veç agjerimit a është i imi, po hëtë dhe të më përmu, dhe jam unë i cili shpërblej për të. Në një tjetër hadith për i gamberi, alehi selam, thotë me në kamë e Ramadan, imanën u ahtisabën, gufir Allahu ma të kaddëmë min dëmbi. Kush ngrihet në Ramazan, një tjetër transmitim kush a gjëronë në Ramazanin, me bindjen në Allahun, subhanahu wa ta ta'ala, dhe duke pra, bindje në urdhri në Allahut, dhe duke prit shpërblimin në Allahut, ati i falen gjunahet e të kaluarës. Ajo që ka e veqon në Ramazan nga ditët e tjera të vitit është se e keqen në Ramazan është më pakët. Nga të smimet e shejtanit të mëlkuar në Ramazan janë të eliminuar e pëthuajse, përveç njerëzve. E, vlerat e vetë Ramazanit e vetë agjërimit të cilat barazojnë njerëzit në mënyrë të detyrushme, ashtu si kurse i barazon namazi në një saft të vetëm, ashtu dhe i barazon edhe agjërimi nga fillimi i ditës dhe deri në përfundimin e saj. Dhe pa dyshim që në këto ditë veprat e mira shpërblehen më shumë se sa në ditët e tjera. Por dhe të këqijat ndëshkohen me më shumë se sa në ditët e tjera. Ramazani është muaji bon i cili bën dallimin tek besimtari, i bën rifreskim besimtarit. E kënaq shpirtin e tij. Ramazani është muaj në të cilin besimtari gjen vetveten e tij. Është muaji i të cilit i përkushtohenin jashtëmadhës dhe besimtarët dhe dietarët, më fal. Përmendim në mesin e tyre shembullin e Imam Shafiut, shembullin e Imam Abu Hanifes, të cilët nuk zhvillonin madje as ligjëratat e tyre në Ramazan, të përkushtuar totalisht në adhurim të Allahut subhanahu wa taala, në lexim të Kuranit famlar pra të veprojmë më shumë në këtë muaj, të përpiqemi më shumë në këtë muaj, të mos tregojmë lodhje dhe dembelizëm këtë muaj, sepse vlerat e ti janë të mëdha, me qëllim që pas Ramazanit të hecim po në të njëjtën rrugë, të hecim po në të njëjtën praktik dhe të mos kemi çalime në adhurimet tona apo në kërkimin e të mirës. Dhe e, uh, së fundmi hoç shkurtimisht, ne thamë deri tani uh, ju këshillua se si dita të jetë pronësh. Po ndërkohë ekziston dhe mundësia që ajo të jetë kundër nesh. Si mund të jetë një ditë një ditë kundër nesh dhe të cilat ishin këshillat tuaja shkurtimisht që ajo të mos jetë tillë. Sikur sa përmend edhe pak më parë, nuk ka ditë e cila është në dëm të njeriu. Jemi ne ato të cilët e shndrojmë ditën në dëmin ton. Ne i lutim Zotin Xhel Xhelalu të na mundsojë të veprojmë në mënyrë të vazhdueshme vepra të mira, të na të na mundsojë ta mbyllim jetën me vepra të mira. E, Ebu Jusuf e Nkadi, në zënë si imam e Bu Hanifës, rahimahullah, në agonin e vdekjes, në qasën e, në qasët e vdekjes, i vjen një vizitor dhe i thot hoqin e rumë pra si ndihesh. Thot leje si ndihem, po eja të diskutojmë në një mesele, në një qështje fetare. Thot hoqin në këtë gjendje në cilën një, thot qërënë si ka gjendja në cilën jam nëse ne do të jemi të dobishëm. Nëse ne do të kërkojmë të jemi të dobishëm për vetën tonë në fillimisht, për fenë tonë, të kujtojmë në mënyrë të vazhdushme në dihmesën të cilën duhet japim në fenë tonë, duke qenë se Allahu subhanahu wa taala nuk ka nevojë nevoj dhe do ta çojë përpara fen me ne dhe pa ne por in të nësurullahë jenë surkum, nëse ndihmoni fejnë Allahut, Allahut dhe t'ju ndihmoj juve. Në mënyrë të vazhdushme, të ndihmojmë të tjerët, të jemi dorë ndihmuse për të tjerët, të jemi dorë kontribuse për mirëqenjen e të gjithve në të gjitha aspektet dhe sferet e jetës. Në sfidat e jetës të tregohemi njerëz besimtarë. Sa herë të gdhihemi dhe të ngrysemi të falenderojmë Allahun subhanahu wa taala, të tregojmë bindjen tonë ndaj Allahut subhanahu wa taala. Kur të vëmë trupin në dyshek dhe kokën një stëk, të mos shohim vetëm ngrohtësinë apo freskllikun e asaj dhome ku jemi, por të kujtojmë mënyrë të vazhdueshme dhe gropën e varrit, të cilën nuk kemi nga jamajm pa pa shku aty. Të kujtojmë vuajtjet, e njerëzve të cilët vuajn. Do t'i drejtohemi Allahut subhanahu wa taala me lutje, të përpiqemi të mos dalim për iksa i botës si zullumqyar. Të dalim për iksa i botës si njerëz të cilët nuk kanë qenë të pa drejtë, por kanë qenë kontributs për mirë. Të dalim për iksa i botës si njerëz të cilët e përmendin Allahun subhanahu wa taala në mënyrë të vazhdueshme. Ktu do të, të përmend edhe një shembull të të fundit shembull në të nderuar Abu Zur al-Razi i cili në agoninë e vdekjes i afrohen ta përkujtojnë për dëshminë e shahadetit, pra një dietar po largohet dhe gjendet në një gjendje hutie, pra dum dëshminë e shahadetit për për këtë njerëz. Mirpo nuk guxonin, nuk guxonin pra kishin sedër dhe kishin madje edhe turp, do ta quajë ndryshët ja përkujtonin këtij dietari i cili kishte përkujtu për gjatë gjithë jetës ti të tjerët pra fen Allahu subhanahu wa taala. Thotë dhe vjen çasti ku njëri prej tyre merr guximin dhe thot, un jam ai i cili do ta përkujtoj hoxhën e nderuar dhe merr hadithin dhe cilin të cilin e transmeton e buhurej radiallahu anhu ku thot men kan akhiru kalamih la ilaha illa allah dakhala al janna ai person fjalën e fundit të cilën e ka për kësaj bote dëshminë shahadetit nuk ka zot tjetër përveç allahut ai do të hyjë në xhennet thotë dhe i ngatronë zingjirin e hadithit, se e hadithit pra janë ngatronë qëllimisht. Hoxha edhepse ishte nga djëndje, i ishte në gjëndje, i thotë rëti djallosh. Hadithi nuk është si kurse e citove. E kam transmitu këtë hadith për i filanit, për i filanit, për i filanit, filanit, nga e buhurere, e pe i gamberi, ali i ka thonë, a i person fjale në fundit, apo fjala e ti e fundit për i kësa e bode është dëshmijeshe hadithit dhe shpirt. Nuk e plëtsoj dhe khelel gjenë hyrin gjenë për dha shpirt. Të punojmë sikur do të vdesim sot pas disa çasteve për të mirën dhe për shpresën e Allahut dhe kontributin në fenë e Allahut për mirëqenien e mbar krijesave të Allahut. Sot është bleft thosh, ishin vërtet këshilla të dobishme, jo vetëm këto ditë Ramazani, por në çdo ditë dhe në çdo çast. Zoti është bleft. Amin me gjithë ju. Ndërkohë që këtu e mbyllim këtë takim ishim me hoshën nderuar Gentian Mara dhe folëm se si ta shfryzojmë ditën, që ajo të jetë, jetë pronësh dhe të mos jetë kundra nesh. Zoti ju shpëlbëjë vëmendje dhe mirë dëgjoshim. Selam alejkum.